Rasti kishte ndodhur me 2 shtator, por policia e mori vesh vetëm 6 ditë më pas. Atëherë kur babai kishte njoftuar se 2 vajzat e tij të mitura, njëra 9 e tjetra 11 vjeç, ishin sulmuar seksualisht në banesën e fqinjes nga 2 persona në Skënderaj. Sipas burimeve të televizionit, gjithçka ndodhi në oret e pasdites kur e dyshuara që jeton në të njëjtin objekt banesor me babain e vajzave, i ftoi këto të fundit në banesën e saj. Por përveç tyre ftesiu kishte bërë edhe 2 familjarëve të saj, një 20 dhe 30 vjeçari për t'i takuar me vajzat. Aty dyshohet se 2 djemet kanë ngacmuar seksualisht 2 vajzat e mitura. Si rezultati denoncimit, policia dhe prokuroria janë vënë në veprim, me rast është urdhëruar ndalimi i 3 personave të dyshuar. Janë dashur 3 persona në drejtim veprës penale sulme seksual, edhe për njëtit është bo kërkesë për trafim mosës para burgimit. Ndërkohë, detaje për rastin kanë dhënë edhe nga qendra për punë sociale në Skënderaj. Janë dy vajza, janë fëmijë, janë në familje, kuptohet se ka marrë pjesë edhe zyrtarja për shërbime sociale. Gecaj thotë se ditëve në vazhdim do të ofrohet edhe ndihmë psikologjike për 2 të miturat. Sot kemi bisedu me zyrtarë të shërbime sociale, kemi vendosë që sot mos të merrem me ta, me lonë pak në qetësi ata fëmijë, dhe për e nesrit do të fillojmë dhe tratimi tyre, do t'i vizitojmë që shërë gjendje atyre emocionale, dhe nëse ka nevoj të organizojmë në seans të psikologët për tratimin e tyre. Rastet e ngacmimeve dhe sulmeve të dhunës seksuale që po raportohen në polici, vijojnë të jenë të shumta. Pas dhunimit të një vajzën 11 vjeqare me 27 gësht, në Prishtin u organizua edhe një protest masive, nga ku u kritikuan institucionet përkase për neglijencë ndaj rasteve të tilla.